mendoj që patëm një bisedë mjaft konstruktive me presidentin. Presidenti na informoi për të gjitha hapat që janë ndërmarrë deri më sot në marrëdhënien me Ministrinë e Jashtme. Për fat keq, rezultoi ajo që opozita ka ngritur si shqetësim deri më sot, mungesa e plotë e transparencës nga Ministria e Jashtme, si dhe fakti që edhe në marrëdhëniet me presidentin nuk ka pasur një marrëdhënie korekte. Pas jurimit apo parashtrimit të presidentit, lidhur me qëndrimin e tij që bazohet në vendimin e gjykatës kushtetuese, ram të gjithë dakord, pra antarët e majorancës dhe të opozitës, që qëndrimi i presidentit është qëndrimi korrekt dhe i përgjigjet përgjegjësisë dhe detyrimit që ai ka për të qëndruar fort në vendimin e gjykatës kushtetuese. Mosdakordësia midis palëve ishte tek transparenca, por mendoj që ky është një element më së i qartë për këdo tash. Na folën për shqetësimin e presidentit, po cili ishte shqetësimi parashtruar nga deputetët dhe antarët e Komisionit të Politikës Jashtme? Tash do më lejoni që mos hyn detaje, pasi ka dhe një lloj konfidencialiteti takimi. Unë ju thash atë ç'a mundet, shqetësimi që ngritëm ne si opozit, ishte pikërisht kjo mungesa e transparencës, fakti se pse është kjo mungesë transparence dhe a ka arsye për të fshehur përderisa nuk janë transparent në një marrëveshje kaq të rëndësishme. Ky ishte qëndrimi parimor i ynë, sigurisht pati edhe kërkesa për një verifikim shumë më të mirë të grupit negociatorëve, përderisa ka, le të themi, palë apo grupe që ngren rezerva ndaj disa negociatorëve, nuk ka asnjë arsye sepse për të hequr çdo jetë dyshimi të ketë një grup më korrekt negociatorësh. Faleminderit për ju. Mirë, prandaj kemi. Si dukeni? Po. Ishte një takim ishte një takim mjaft i mirë me presidentin, në cilët ai na sqaroi, na shpjegoi për hapat e tij, për qëndrimin e tij në përputhje me vendimin e gjykatës kushtetuese që qëndron për këto marrëveshje. Unë dhe kolegët e mi shprehëm mbështetjen tonë për të respektuar padyshim kushtetutën, transparencën, për të respektuar krejtësisht vendimet e gjykatës kushtetuese, si linja e domosdoshme për të ndjekur në marrëdhëniet dhe në marrëveshjet ndërkombëtare midis vendeve. Gjithashtu padyshim, ne paraqitëm shqetësimet tona, problemet që janë paraqitur, ato elemente të cilët realisht tregojnë që në këtë proces të filluar ka shkelje të kushtetshmërisë, mungon transparenca, ka probleme që lidhen me procesit, me elemente ndryshme në procesit, siç është metodika, siç është grupi negociatorëve, apo tjera të cilës detyra presidentit të verifikojë në themel dhe pastaj të japi konkluzionet e tij. Por sidoqoftë, unë shpreha qëndrimin ton dhe mendimin ton që zgjidhja racionale e kësaj çështje, arritja e një marrëveshje të drejtë për të gjithë palët dhe për stabilitetin, evitimi i çdo keqkuptimi, çdo mungesë transparence apo elemente të tjera që lidhen me personalizmin, është padyshim çështja e kësaj dosje në mirë kuptim e palën greke në gjykatën ndërkombëtare të drejtësisë në Hag, për të pritur pasaj verdiktin e saj të pranueshëm për ne. Shiko, zoti president nuk është në këtë pikë, se nuk mund të jetë. Ai padyshim tashmë do të ndjeki procedurat dhe kërkon perfeksionimin e procedurave dhe materialeve të sjella nga Këshilli i Ministrave dhe nga qeveria, dhe kjo është absolutisht normale, por asnjëherë presidenti në asnjë bisede sot nuk
përjashton dhe mundësinë e kalimit të çështjes në gjykatën ndërkombëtare drejtësisë, për mendimin tonë, thash, unë nuk thash për mendimin e askujt tjetër, për mendimin tonë si zgjidhjen më racionale, më të drejtë, më të pakontestueshme për të gjitha palët. Faleminderit juve. Dëshiroj të falenderoj sot në mënyrë të veçantë Presidentin e Republikës që ju përgjigj thirrjes opozitës pas seancës dëgjimore në Komisionin e Jashtëm për të pasur një diskutim me të, dhe realisht është për t'u falenderuar sepse ky takim ishte edhe në kuadër të transparencës për të kuptuar të gjitha çështjet që po diskutohen në fakt, por ndoshta edhe ngërçeve që mund të ketë pasur mes Ministrisë Jashtme në komunikim apo në informacion dhe Presidentit Republikës. Ishte një takim të jetë konstruktiv, konsultativ dhe për t'u vlerësuar dhe për t'u admiruar pas një kohe të gjatë që po diskutohet çështja e Detit dhe mosmarrveshjeve që Shqipëria ka me Greqinë. Mendoj që nga ky takim doli qartë që vendimi i gjykatës kushtetuese tashmë është një normë kushtetuese. Dhe realisht ajo është vija e kuqe e gjithë negociatave që do të kryhen, por edhe informacionit që sot po kërkohet të vihet në dispozicion në mënyrë që t'jepet më pas edhe një dritë jeshile për të vazhduar me përfundimin e marrëveshjeve. Ne jemi të gatshëm të ndihmojmë sa më shumë që kjo marrëveshje të jetë jo vetëm e mirë, po të jetë sa më e drejtë për qytetarët shqiptar, por edhe për palën greke. Mos harrojmë që Greqia është një vend fqinj dhe është në interesin tonë të kemi një marrëdhënie sa më të mirë dhe të mos kemi çështje të hapura, aq më tepër sot kur bëhet fjalë edhe pas publikimit të strategjisë zgjerimit që realisht marrëdhënia me fqinjët dhe zgjidhja e gjithë çështjeve të mbartura është në fakt një detyrë e jona deri në antarësimin e Shqipërisë me drejta të plota në Bashkimin Evropian. Faleminderit. Unë mendoj që ne duhet kalojmë mirë tashmë të gjitha etapat. Besoj që presidenti ishte shumë i qartë edhe në këtë takim, kur tha se të zbatojmë me përpikmëri vendimin e gjykatës kushtetuese dhe gjitha pikat që ajo kërkon. Besoj që ky vendim, dhe nëse ne zbatojmë atë me përpikmëri, do ta bëj të gjithë marrëveshjen me palën greke të pakontestueshme. Faleminderit. Ka përfunduar tashmë takimi në zyrën e presidentit Ilir Meta me antarët e Komisionit të Politikës së Jashtme. Antarët socialistë të këtij komisioni në fakt janë larguar pa dhënë prononcim për mediat, ndërkohë që deputet Lëvizjes Socialiste për Integrim dhe Partisë Demokratike kanë zbardhur pak disa nga detajet në të këtij takimi. Ka qenë pikërisht nënkryetari i Partisë Demokratike, zoti Edi Paloka, i cili ka shprehur edhe një herë mbështetjen e deputetëve opozitar për qëndrimin e presidentit sa i takon marrëdhënies dhe marrëveshjes së re me Greqinë, ndërkohë që ka thënë që dhe ka lënë të nënkuptohet që një ndër shqetësimet kryesore ka qenë mungesa e transparencës nga ana e ministrit të jashtëm në lidhje me këtë marrëveshje, pra mos informimi i presidentit të Republikës për detajet dhe takimet që ministri i jashtëm ka pasur me homologun e tij grek si në Tiranë, si në Shqipëri të kërkojnë ndjes, ashtu edhe në Greqi, po gjithashtu ka qenë edhe informacionet dhe shqetësimet nga ana e deputetëve opozitar lidhur me grupin negociator dhe transparencën që duhet të bëhet për disa nga emrat. Kujtojmë këtu që të paktën ka qenë është një ndër negociatorët, ndër 12 negociatorët për të cilën opozita ka shqetësim, është negociatori Artur Meçollari, për të cilin opozita ka ngritur ditët e fundit dhe akuzat duke e quajtur dhe spion. Ndërkohë, mund të them që interesante ka qenë edhe qëndrimi i Tritan Sheut nga ana e Partisë Demokratike, i cili ka thënë që dhe ka shprehur qëndrimin që opozita shpreh një marrëveshje të drejtë me shtetin fqinj, por që të mos ketë shqetësime dhe të mos ketë dhe të mos përsëriten problematikat, do ishte më mirë që kjo marrëveshje të dërgohej në gjykatën e Hagës. Po ashtu edhe
Lëvizja Socialiste për Integrim, të paktën zonja Klajda Gjosha nuk është shprehur dhe nuk ka thënë të njëjtin qëndrim sa i takon kolegëve të Partisë Demokratike, po zonja Gjosha ka thënë që edhe zbatimi korrekt i vendimit të gjykatës kushtetuese do ishte edhe një fillim i mbar për rivendosjen e marrëdhënieve dhe marrëveshjes sa më të drejtë me shtetin fqinj. Ka përfunduar gjithçka tashmë Senata në ambientet e godinës së Presidencës. Kujtojmë këtu që presidenti Ilir Meta pritet që të zhvillojë një takim edhe në Lezhë, kështu që janë larguar tashmë gjithë anëtarët e Komisionit të Politikës së Jashtme, por edhe presidenti duhet të lërë ambientet për të ndjekur edhe agjendën e tij politike. Mirë. Faleminderit Elda për gjitha këto informacione që Mirdita, ju falenderoj për durimin në shi, për të pasur dhe opinionin tim si kryetare e Komisionit të Jashtëm lidhur me takimin që sapo mbyllëm me Presidentin e Republikës. Dua ta falenderoj Presidentin për angazhimin e tij personal që pati për të informuar Komisionin e Politikës së Jashtme lidhur me momentin në cilin ndodhemi sot, marrjen e autorizimit, dhënien e autorizimit nga ana e tij për fillimin e negociatave me qeverinë greke lidhur me gjithçka ka ngelur pezull në këto vite. Sigurisht, ne jemi absolutisht të interesuar, ndoshta më të interesuarit, jo vetëm si Komisioni i Jashtëm, por si përfaqësues të majorancës, përfaqësues të asaj force politike që sot qeverisë vendin. Kjo është një marrëveshje e cila ju mirë e dini absolutisht do të kaloj edhe në parlament. Ram dakord dhe ndam të njëjtin opinion me presidentin lidhur me nevojën, domosdoshmërinë absolute që kjo marrëveshje të mos dështojë, dhe jo vetëm kaq, momenti historik në cilin ndodhet Shqipëria sot, viti historik që Shqipëria kalon sot, nevoja e saj dhe meritat që Shqipëria ka për të hapur negociatat me Bashkimin Evropian janë të gjithë element të domosdoshëm që e bëjnë këtë marrëveshjen mbase më të rëndësishme të qeverisë shqiptare me qeverinë greke. Padyshim që negociatat duhet të jenë të tilla që të finalizohen në të mirë të dy vendeve, në të mirë të fqinjësisë mirë, por më së pari në të mirë të Shqipërisë dhe shqiptarëve. Ne kemi një eksperiencë negative që vjen nga marrëveshja tashmë e hedhur poshtë nga gjykata kushtetuese e vitit 2009. Gjykata kushtetuese ka mirë përcaktuar të gjitha linjat, rolin e presidentit, rolin e qeverisë negociator, rolin e parlamentit në finalizimin e kësaj marrëveshje mbas dakordësisë finale, dhe të gjitha këto besoj që janë një bazë e mirë ligjore, por edhe morale, për të ngritur një marrëveshje, një marrëdhënie, le të themi, bashkëpunimi, një marrëdhënie besimi reciprok midis institucioneve të rëndësishme të vendit, siç është institucioni i presidentit, siç është qeveria shqiptare dhe padyshim siç është parlamenti shqiptar. Ne kemi dëgjuar me vëmendje çka presidenti tha, personalisht ndaj si deputete e Kuvendit të Shqipërisë, si kryetare e Komisionit të Politikës së Jashtme, ndaj të njëjtin opinion me të. Shtyllat e diskutimit ishin: marrëveshja duhet të mos dështojë, marrëveshja duhet të bëhet sa më parë që të jetë mundur, në të mirë të Shqipërisë dhe shqiptarëve, por në të mirë të rajonit, në të mirë të përcaktimit të vijave, të delineimit jo vetëm të Shqipërisë me Greqinë, por të gjithë vendeve të Ballkanit Perëndimor, sepse vetëm kështu mund të jemi më të sigurt në rrugën tonë drejt Evropës, sepse vetëm kështu mund të jemi më të sigurt që ne marrim atë çka meritojmë, të tjerët marrin atë çka meritojnë, dhe të gjithë bashk mund të vazhdojmë drejt një rruge e cila nuk do të ketë më pikpyetje dhe nuk do të ketë më diskutime.
Nuk hym në asnjë diskutim me emra negociatorësh. Grupi negociatorëve është një grup I cili është prezantuar besoj tek presidenti, është prezantuar tek presidenti. Propozimi I presidentit ishte dhe dakordësia jonë ishte sigurisht në një bisedë të lirë dhe miqësore ishte që grupi negociator mund t'i atashohen edhe profesor të drejtës ndërkombëtare apo profesor të fushës ligjore apo njerëz dhe ekspertë të tjerë të cilët mund të mos jenë pjesë e grupit negociator, po mund të jenë këshilltar të mirë, mund të jenë ata që suportojnë gjithçka në të cilin nesër grupi negociator do të ulet dhe do të diskutojë me grupin negociator të përcaktuar nga qeveria. Dakord me opozitën, zonja Kodeli, parë zoti Paloka u shpreh që nuk patët edhe dakordsi në disa çështje, ndërkohë që ai u shpreh që nuk ishte transparenca dhe nuk ishte. Ne në takim nuk u futëm në diskutime midis majorancës dhe opozitës. Ne në takim dëgjuam me vëmendje atë çka presidenti tha, I drejtuam pyetje, morëm përgjigje dhe për shumë çka u dakordsuam me të në mënyrë që ky proces të jetë sa më transparent me publikun, por në finale të jetë sa më I drejtë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ju falenderit për punën. Ju falenderit punë të mbarë. Ne nuk ishim aty për diskutuar, nuk ishim aty për të negociuar. Nuk kemi ne grupi negociator. Unë besoj që Ministri I Punëve të Jashtme ka sqaruar të paktën në 2 raste në dëgjesat publike që janë bërë me Komisionin e Jashtëm, që shkohet në Hag nëse vendet respektive nuk bien dakord që të hyjnë në marrëveshje. Për aq kohë sa ne kemi rënë dakord që do të hyjmë në marrëveshje me qeverinë greke, nuk shikoj asnjë arsye pse çështja duhet shkojë në Hag. Ju falenderit punë të mbarë.